Infrastruktura rrugore ka qenë temë e diskutimit që kandidati i Partisë Socialiste në bashkinë e Durrësit, Vanjush Dako, ka bërë me banorët e lagjes 17. Dako është shprehur se kjo lagje ka përfituar disa investime të rëndësishme që do të vazhdojnë me pokaq intensitet edhe në të ardhmen. Premtojmë që do të vazhdojmë përmirësimin e infrastrukturës. Jo vetëm këtë rrugën që ju kërkua tu, por edhe rrugën që të lidh me sigurimet shoqërore. Do të janë në planet tona, kemi projektin dhe jam i sigur që këtë vit, pra vitin e arshëm, 2016, do të marri fund përfundimisht e gjithë infrastruktura e qytetit Durrësit përsa i përket rrugve, trotuareve, kanalizimeve, mbjedhjes pemëve e tjerë. Të krijojmë një klim biznesit, një klim mbështetëse, që ata të investojnë, të hapin ndërmarje, dhe duke hapur ndërmarje, hapin vendet e reja të punës, kemi zhvillim, rrisim ekonominë, rrisim mirëqenien e çdo familje. Dhe kjo është sfida jonë e ardhshme. Duke prekur çështjen e punësimit, Dako ka theksuar se ndërtimi i parkut industrial në zonën e lirë ekonomike në spital është zgjidhja përfundimtare e këtij problemi.